Mjafton që shikoj e dje emisionet e lajmeve dhe ti kupton që një nga meritat tona më të mëdha se kemi bashkuar kundër nesh të gjithë llumin. Se si e kemi mbledhur gjithë llumin bashkë, është aftësia jashtëzakonshme ta mbledhësh gjithë llumin bashkë. Secili prej maskarëve që është aty përballë ka interesin e vet, ka fundshpinën e vet interes. Dhe un jam krenar që shumica dërmuese e llumit analistëve. Keni parë burra nga 55-60, 65 vjeç rrin natën televizionit sikur janë ke te peshqira, sikur përshikojnë Pornhub dhe të eksituar se ata pitbullat shqyejnë çdo gjë të re që kalon përpara. Gjithë llumin bashkë është llumi, e llumit analistëve. Secili prej maskarëve që është aty përballë, llumi. Rrin natën televizionit sikur janë ke te peshqira, sikur përshikojnë Pornhub dhe të eksituar se ata pitbullat shqyejnë çdo gjë të re që kalon përpara. Kështu që jam krenar për punën, jam krenar për gjithë llumin e bashkuar kundër nesh. Dhe fundrinat e këtij qyteti të bëhen bashkë sikur më përpara.